السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاميني بيوتي تياتر ثون تا سي مون تا كوبتوي بحديث ان شتاتة تري سيكتره të saktuar dhe pranin më shumë se 73 sekte në kohën tonë. Bismillah, alhamdulillah, wahdehu, wa bahd. Aje që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është hak. Dhe kjo është një përshenja të pejgamberizmit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prezenta e sekteve, grupacioneve, do më thonë, është diçka që e ka lajmu për në tëmë, edhe aludën në pejgamberi dhe për tjera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka thonë 73 sekte, 73 grupe, 72 janë zjarrin xhenemit, përveç njonës, ka thonë se kush është ajo? Ka thonë ajo me një hadith, ata janë xhamati. Me një hadith ka thonë ata janë ata që ecin ato që jam unë sot edhe shokët e mi. Ma ana ali al-yawm wa ashabi. Me një hadith ka thonë kush kapet për sunetin tëmë, sunetin Khulefa'i Rashidinëve. E kështu me radhë. Tash, çka është e rëndësishme këto? Këto është e rëndësishme është ti si musliman qysh me qenë që të grupin e shpëtuar. Nuk është me rëndësi mini e këto sekte sa, se këto sekte ka mësi që janë 73 baza janë, po pasën i dëgzohen. Pasën i dëgzohen. Si kurse musliman që po dëgzohen sot, po qelin parti ndryshme politike, masane nuk po pajtohen në mëzveti, ajo një parti, filan parti e peksoj për një partije, po bo 4-5 parti. Kësi su më jashtë? Edhe prej Mutezilive, edhe prej Gjehmijive, edhe mërgjat për shemë, i ki mërgjat. Masane i ki mërgjat ndryrë ndonë, 3-4 grupe ndonë. Një grupi mërgjat, po masane i ndonë në një ide. Edhe të këfirë, sa që ashtu. Do më dhënë, grupet e ndryshme, tarikë, edhe Sofi që ashtu, edhe Dervisha që ashtu, do më ndonë tarikate, masane. Kjo është më rëndësi se ti qysh me qenë grupin e shpëtu. Qka dhëtë me bo për me qenë grupin e shpëtu? Çka duhet më mësu për mos më qenë pikë këtyre grupeve, më qenë pikë këtij grupi. Çka është rëndësi, më rëndësishme për ty si musliman. Allahu xhëlal dhe më smir, sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.